Kristofor, ose. As flok s'e ka të vetët. As flok nuk e ka të vetët. Dhe, më thotë. Ato janë gjithë të Ato i kam gjitha me extension në gjëra çështje ekrani. S'ka një. Çështje se si del televizor. Pse në televizor duhet patjetër të kesh extension që dalësh bukur? Kështu janë që gjitha. Është komplet fake, më. Çdo gjë që kanë në kokë, në fytyrë është komplet fake. Siç është edhe vetë. Fike, nuk më duhet. Që po të likë shumë. Hiqen nga priza. Tani gjërat komplikohen. Se çdo fillim e ka nga një mbarim. Ma zhurë se ti s'ka që janë B52 në banjo edhe gjana ki për tokë, si ka thonë edhe Lorna. B52 unë s'pi, e para herë është 82, edhe e dyta unë nuk pi pi energjike e dashur. Mund të kem pi një herë ose dy herë maksimume. Më tregon ti më për zhul, ç'di dukesh. Dallohemi që nga ngjyra e lëkurës që kemi, kush është zhul mes nesh. Brikena. Rregullo mikrofonin, se nuk je dëgjuar e dashur, sa keq, përsërit edhe një herë. Përsërit edhe një herë e dashur, sepse nuk u dëgjove. Drejtohu para kamerës, drejtohu para kamerës, zemër. Lahesh një herë në 3 ditë. Lahesh një herë në 3 ditë, prandaj. Harron të heqësh bronzerin që lyen këmbët. Harron të heqësh bronzerin që lyen këmbët e dashur, prandaj. Ngjyra e lëkurës tënde tregon që ti nuk lan bronzerin që lyen këmbët 3 ditë. Ja ta shpjegova, nuk e dëgjove. Nuk e dëgjove. Ma, po, nuk e di unë se çfarë kuptoni ju këtu. Nuk e di unë se çfarë kuptoni ju këtu. A do të bëna një gjë tani? Si është pyetja? Sa u pastrova të gjatë dhe filloi bëj gjatë. Jo, më të të bëjmë bashkë. Më erdhon se jam. Jo, më qysh. Më thuaj, ë?